Sot në Universitetin Shtetëror të Tetovës është promovuar monografia e Josif Bagirit, Rilindasi Shqiptar, të autorit Dr. Branislav Sinatinovski, në të cilën morën pjesë ambasadorët e Shqipërisë dhe Kosovës, zëvendës ministri Arsimit Safet Neziri, rektori USHT-s, si dhe një numër i madh i profesorëve dhe stafi akademik i këtij universiteti. Ky libër është një bashkëpunim i USHT-s, shoqatës Josif Bagiri dhe bibliotekës së Tetovës Koçoracin. Fjalë për shëndetse, pati edhe drejtoresha e bibliotekës, Fitore Reshiti, profesori universitar Selahedin Saliu dhe Ejup Ajdini. Milionit e shprej knaqësinë time që bashkë me Universitetin Shtetëror të Tetovës dhe institucionin që unë drejtoj, organizojmë promovimin e librit Josif Bagiri Rilindasi Shqiptar, që ka për autorin profesorin e nderuar Branislav Sinatinovski. Gjithashtu, me lejoni që t'ju përshëndese edhe në emër të themeluesve, antarëve, miqve dhe përkrasve të shoqatës Josif Bagiri për përkrahjen e vazhdueshme që po na jepni. Realiteti sa do i hidhur të jetë na sfidon të përballemi me të. Në këtë sfidë të vështirë, dalim fitues vetëm nëse e pranojmë të vërtetën pavarësisht hithësisë së saj. Në të kundërtën bëhemi armiq të lirisë. Në librat e shenjtë thuhet se vetëm e vërteta na bën të lirë. E vërteta për shqiptarët e rekës e epërm është e hidhur, por ne duhet të përballemi me të që të mos e rëndojmë më shumë ndërgjegjen tonë. Ajo mbetet e rënduar për sa kohë kemi përcjellë me heshtje të trish traumën e shqiptarëve të këtyre viseve, të detyruar të heshtnin ndjeshmërinë për kodet e tyre identitare. Ata që sot e kanë guximin të theksojnë identitetin e tyre, shpesh i shikojmë çuditshëm me ndjesinë sikur vinë prej një planeti tjetër dhe rastësisht e pakujtuar zbarkojnë në botën tonë. Kjo vepër për Bagerin në nxit që të mendojmë se urrëtia do të zhduket dhe diktatorët do të vdesin, e pushtetit që a kishin marrë njerëzive do të kthehet sërish njerëzive. E derisa për lirinë ende njerëzit të japin jetën, liria dhe drejtësia kurën e kurës s'ka për të mposhtur. Sënduesi mund të marrë gjithçka, por shpirtin jo. Shpirti mbetet shpirt, nuk vdes dhe armiku s'ka si ta zgjisoj atë. Ndërsa autori i librit Branislav Sinatinovski tha se Josif Bagiri është një model i bashkëjetesës në mes shqiptarëve dhe maqedonasve. Ai tha se autori është një person i cili ka luftuar për bashkimin e shqiptarëve. Ai ka qenë një person i cili ka luftuar në ndarjet fetare dhe racore, duke thirrur në bashkimin e shqiptarëve në lidhje të besës dhe gjakut. Autori i librit Josif Bagiri, Rilindasi Shqiptar, tha se edhe pse ai nuk ka pasur një shkollim të mjaftueshëm, atë mund ta krahasojmë me shumë shkrimtar të njohur botror. Autori Branislav Sinatinovski, edhe pse nuk di të flas gjuhën shqipe, ai thotë se un jam një shqiptar i rrekës së Gostivarit dhe kjo është vepra e tij e 36.